Wow, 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 wow. A, kështu Lena, Aulion të lutem, kështu. Le të qëndrojmë kështu. Aulioni, Aulion kreativ maliqe. Po. Faleminderit. Argi, na ndëgjon? Po, të fikë në rëndë të qërët mëta. O, bolë, se do më rrashe qere, o, nalju mu. A ju ka rrashe qere, a jua. O, valoj, në kur pëshojnë bakë lava. Yes. Armesa, si çdo nat tjetër, hajtë, edhe sonte. Hajtë se kur të vi u bi do baklava dhe juve. Okej, okay, hajtë. Po ta kalojmë linjen ty dhe edhe të sonte shën drejt, si çdo hanë po, në aeroportin e Prishtinës. Po, hajtë të shojmë. E, ane është tyri, asa pak gabim, falni, a? Se na shtuen ka truna, na kalu kja është të dyrt. Sheqeri na shtatë ka i pak me zatë. Në gjitha të, shën drejt. Okej, okay, unë po vazhdoj, po shoj që në aeroportin e Prishtinës. Këtu ku tashmë pushimet veçsa kanë filluar me u kry për mërgjimtarët, edhe mërgjimtarët po nisin me shku në vendet ku ata punojnë dhe jetojnë. Po i kryjnë pushimet në Kosovë. Po besoj që unë din shtator këtu gjej diçka, gjej. Nuk më as pa kur gjoh. Unë është tash po mundona me marrë dikën, me pyt ndonjë shtetar se kënë është tu e prit ose qka është tu bu në aeroportin e Prishtinës. Unë veç po e shën një mërgjimtar, po për momentin është në telefon, se po e vrej që është mërgjimtar. Po, qabra. Për shëndetja. Si e ne? Mirë, për shëndetja. Qështë po kalën e? Mirë, për që. Si... Kënë ke dollë me prit këto? Bashë shortën dhe nipin. Edhe nipin edhe bashë shortën? Po, se ka shku, o, ishte masar firë të djali dhe të vajza. Që sa ka shku bashë shortën atje? Fiks, dikun, dy muaj. Po, ju ku jetone? Jitojmë komunë në Prizrenit. A të ka marë mua dhe për bashë shortën se ka gjatë dy muaj, ka kam bo, a? Ja, kënë, ja, të mësumë, këna sërtë. A, se dje, po është një qëtëtorë. Këto tha dhe në këmë gju bashurëtën, tha po, tha nuk e këmë po që tri jo, tha dhe më ka marrë mollë. Tha shë më ndështë dhe ty dy mujë të pas kam bu bëllë. Me thonë, për mja bo qefin disave se mërzitën për grotë, mujë me furë, a... Po, a, kështë për vetë jeni mëzu? Po, nuk është hera parë. E po, ta dhe një përgjigje tjetër, i cilë tha ka njëherë është ma mirë me najtë në distonë, tha mos mu përlo dhe shumë shpesh. A vjenë edhe kjo? Shokët e mirë, miqësia e ngushtë, sa më larg distancës, shoqëria është më stabile. Okay. E ti, prej që ka ndalë viza tash, a ke shku me vizitu diku jashtë? Po, unë isha para 15 ditëve. Okay. Isha në Zhvicër, Gjermani, në Kroaci. Dhe që është duket? A të duket? Kam jetu unë atje, dukon 8 vite. Dhe i këthy në Kosovë? Përgjësi kam 12 vite në Evropë, e kam shu Evropën edhe jetojnë këtu në Kosovë. Tira ka qenë arsua që ti ke vendosë më këthy prapë në Kosovë? Ha, arsua pasi une jem edhe vlavi i herojt Pal Palusës edhe a dasht pa tjetë me në shua mërgimin edhe më këthy në vendindje për me nejtë tjokën në vendin ku arritë Alin dhe arrit heroj Pal Paluca. Për këtë arsion e ka një obliguar dhe qështë me qujtë. A ki dhe një mesaj për të rritë sot? Edhe sa për e vlerësojmë në gjithë? Mesaj për të rritë, se për lishojnë Kosovën, po mënda. Tyre, nëse nuk kanë një farë ideje për stabilizimin e jetës vetë apo një vend punësimit, o shumë shtirë t'i thush mos me gëni. Po, une, pasi une vetë, e kam kryu vendin në punë në shtimi, jem një fermer. Kam dikun 400 copa dele. Wow. Dhe pri deleve erdha drejtë në aeroport, si ka asë një orë e gjysë se isha me dele. Kisha mi bo apel të gjithve të angazhohen sa ma shumë dhe në linje, punojnë, tjetojnë vendin e tyre, se pasi unë kam jetu shumë gjatë në Evropë, e një Evropën, një disa gjumë, po... Paj apel se të rritë japin sa ma shumë jetës këtu në Kosovë e të kreojnë jetën për në tardhmen, me gjithë sa pak si vështirë, se standardin janë shumë shtira për momentin, po me vullnetin e madhë kishë me bo apel se ma mirë këtu sa në Evropë, që në Evropë je shëptori hujë kështë në vendlindja është e jotja
pak okay, po shmesh. Ne këtë një pëdu me ta përmbyllë, sepse ko gja shumë e mbërsove, e po të mbërsojmë edhe na ty me një baklav. Përëndet, isha Allah më konet. Po, shumë e mirë. Është shumë e mirë. Faleminderit, respekt. Kalemir, faleminderit shumë. Është një qytetar i cili ka qenë në migrim, por u kthy në Kosovë. Okej, okay, vazhdojmë të tjerë. Këta djam të ri po miken. Qush iken o zot. Pse bre po mekne? Po kur gjos po bëjmë veç baklava për shpërndaj. Po s'kem qejë me don kamerën. Ah, hajde, s'u ka mirë, s'u bëth mirë kë këtë për kamerë. Faleminderit, po s'po kem qejë. Kam nikën po e pritni këto. S'bëj për pyetje të vështira. Ne më pras vllau. Okay. Unë me ta vllaun e ti. Vllaun e ti. E ti çka ke këto? A do vllaun e ti? Ne kam shok të ngushtë. Shok të ngushtë. Okej. Okay. E vllau ka sa vite është jeton atje? Që një vjet. Që një vjet. Ah, okay, do të thon tash pas ka shkuat atje. Po. Edhe çka po thot vllau, ama mirë atje këto. Vallahi një herë për herë po më duket i ka pëlqy. Okej. Okay. Tash nëse do më shkuat pe. Po te? Unë ja vllaj, sa kam një vit shkofsha shipe, kështu për çfarë? Thonë të s'ki qef me lëshu Kosovën asë njerë. Jo, vëllaj. A me ndërë se këtu për të lidhë në Kosovë, po ka pun tash mi aftushëm? Vëllaj, jo në zdi. Jashtë jetë në Zvicër. A, me ty pas nga punën, a? Ja, me qëfar punën. Ja, jo. Okej, okay, të regëm te prej kur qësh jesh është nu me këtë shoku në gushtë, se unë e di që zakonisht jo atje që jetoni edhe që lëni atje, këtu kur të veni, veni vetëm për familjarë dhe nuk kryoni shoshni ose ratë ma tipër. Jo, nuk është ashtë, unë e kom shumë shoshni kënaj. Okej, okay, shumë. E me një vendi? Po, një vendi. Në cilë dëvanë këtu në Kosovë? Deqanit. Aaaa, që shtu i Deqanit bre është një farë fjallit që... Tigra. Tigra. Edhe kështu rënë e keni si të furë, tigër. Kajtë për njarë? Tigër. Tigër, të? Tigër. Që e manë ju tigra, ka një baklov? Pa, a ke një tigri me hungër baklov? Yes, hajnë, bitch me. Hajnë, a? Mare ti, mare ti më smak të baklovën. Ndje shumë, shala keni. Tigri të hungër baklov, a? Shumë të mira i shesëm. Kale një mirë. Oke, okay, ishën edhe 2-3 të cilët një rekën, po që ju edhine, une nuk ilëshoj, kështu shpejt, a beden. Vesh të mikë që ështu të tungo ti për shpejt edhe mos e mujtë butrin të me mëzon mu. Se për ndrysha, qërmi patikat, butrin, qërmi patikat. Oke, okay, po vazhdoj me të tjerë, edhe po e shikoj nëse mundet mërë më sekne, sevre për mikë, jo ty. Qa, njeri që nuk u mikë heq, s'po fullë, ma? Okej, do me thonë e bërë një bisit të qitë, se zdojshëm se ishën disa atje të flajtë, edhe zdashëm e bo zhurëm. Që e gjitha, dikën në garant mërgjimtari, ja? Po, pa të lombë, po mërë. A përshë prej që di që është mërgjimtar, piko ati bronën ta? Në të vidishtë. Gjdo na qëtu me mërgjimtar, jam të shkip. Po, bërë, po, bërë. Në bashkë mirë, po, shkip. Kërëkëm, falë, jo, ju bo fshin mirë juve. Qush jeni edhe qush po kaloni? Faleminderit. Se unë jam live edhe çto mul shuni muzik. Vesh të noli çto në telefon sa e sinonim u kal shu. Vesh në muzikën. Sinoni, tu mbute veshë. Tregom prej cilit vam po vjante. Unë jam prej Kosovës. Jashtë. Ja, jashtë jam prej Stuttgartës. Po, prej Kosovës? Rovecët, komunës Rovecët. Wow, rushe. Rushe dhe vera. Shka dush. Ha? Shka dush, vala, po. Tregom, a jetu shku tash? Ja, ja, unë jam marrë që 3 javë, jam të prej të babën. A dhe sa kime najtë? Edhe një javë. Edhe një javë, a? A ke qenë diku në pushim, a ke vendos pushimet me i kryveq? Kom qenë në Turki edhe në Shqipëri një 4-5 ditë shtu. Okej. Okay. Të rëgëma, po ju prej se një i qështë ju kanë fritë gjithmonë? Po, unë i kom krejt ati jashtë, dhe në këtu krejt... Kërë kanë se kikë? Ja, ja, krejt në Gjermani, në Zvicër, okay. Krejt janë jashtë. Po, për shka ma shumë të mërmolli, pro, ma zi familjen të e pas ke krejt atja, për diçka që të mërmolli në Kosovë? Mërmolli për vendin tënë, është normal kjo. Si të vesh, në Kosovë, ama këtu më shlirohet trupi kërë djena, këtanë, qaj është. Normal.
Normal ka ndyrë. Apo e marrë një baklava prej njëve? Faleminderit, që për e bëgjoli. Jo, marrë se ma këthem buri u nozën. Po, po. Faleminderit, që për e bëgjoli. Po, marrë dhe për vete dhe për gjoli. Nja, ja, marrë, marrë dy. Marrë dy baklava. Faleminderit. Qa ashtu? Faleminderit shumë. Jo, vërë se prishën një baklava. Hajtë se ma ziko këtë në Kosovin drash një mali. Ja, si në drejshë këtu heshë, vëlla, atje që më mjeko, vëlla. Pas ke ponit e. Tha, si në drejshëm këtu, tha heshë, vëshë, atje, okej, okay, mu pas kanë tërprej lidhja me, me juve atje, nëse mund të dikush prej regjis me më thirë, i shkun mirë, nëse ju, se s'po më falë një brejo. Ha? Okej, okay, vëshë pak, vëshë të rridhë, shtu sa... Mushko put lidja. Mirë, shta është pëndë gjëllë. Qush e ne dhe qush për kajë e ne? Mirë, jo, fërë me kohën. Së amëra? Me cilë, hajde, me dëmë belë, me basi. Ha? Kryna, po, po, me ty e kryta, po me shta, dy për du. Me kohën falë. Një këtë jori. Me kënë me full, ka të zëmë të. Shënë me bodën të. Me faj. Me po. Po me këtë full, a ona. Po tash edhe kësh, shaka full edhe ona. Edhe të njëjta? Po. Po falë, diçka pak ma ndryshe. Ja. S'po dënë, a? Jo, jo, s'po. S'po të nguqim, a? Jo, falem dirit, kalem mirë. Zde shumë me cilë, tha me babën ta, me babën e vetë, fulla një arru, na. Kam dirit. Mere, mere një baklov, tash. O, jo, jem diabet, se kësha marrë me qikë. O, zë të sa kesh, po më vjenë. Të rëgëm prej cilë të vanë, po vjenë. Vi pej Gjumënies. A i një lodhë, që shka lutë rrugën? Mirë, mirë, shumë këna kalu, mirë. Të rëgëm në Kosovë. Përveç familjes, për shka po menën që tash para se me dojnë, që tash për ishti aeroporti, për shka po mendojnë, që a ki me bu që tash? Po që tash ti me shku? Qili është sen i por që ki me bu? Po se sen i por me shku dhe në shvi. Aha. Tani shofim njesër kësë me qa. Okej. E të rëgëm për cilin ushqimë në Kosovë të merë madhe ma të shumë të? Po unë e gotë gjitha ushqimit ja, më të i për gjona që e në zine, sen e që shtu të... Gjitha ushqimet, po. Po. E të rëgëm, a po me ndëra e herë, se e di që atje kur e mërini një farmoshe, po. Këqyrë ne me u këthyje dhe me u vendosë në Kosovë. A ke me ndu ti këtë? Po, zakonisht po, na gjithë që i nashku për para, na këna mënue për pak ko me arrit një shka mi bo sanet edhe më këthyje. Mirë po, këna bo shpi edhe në Gjumërni, edhe këtu edhe, menojmë gjithë për më këthyje. Për me ne, jeshtë apë që pengojmë familja për shambëll, se ta është vetëm pa unë probleme nëjë, për bëherë ati, herë ati, qështot. Normal. Nëse të kishdo në mundësia me hapë një biznas në Kosovë, cili biznas kështë me qena, ajë për ty? Paj, bizneset të është shkojnë si pas profesionit. Po, të qarë profesionit? Paj, une kam, që me thonë, hard metal e punojmë ati. Po, anë i dërshmi. Po, është kogja profesion? Edhe komunër o vjetë, si nda më të e për me bujësi, jemi si sane, okay. Më të e për profesion. Falem dirë. Falem dirë të për ju shash. Të në këtën, kalo sa ma mirë Kosovë. Okej, okay, së shpërshijet, endë mërgjimtartë nuk kanë dojlë të gjithë. Kove të fundet, unë për shë që mërgota vesh përshkujnë, si që përmenda dhe ma herët, mërgota tash po i krymë pushimet e tyre që i kam pasë edhe po këthejnë vendet e tyre ku ata punojnë edhe jetojnë. Po në me katë sa munda për ndërprej këtu lidhjen edhe për ja kaloj lidhjen shëndritit edhe elit. Kështu që këto baklova që më kanë betë mu, one nuk i lopa e shpërndoa. Ani, u, bo. Hajde se bo këtë kujtë një shpërndoa. A din që atojnë? Një shpërndoa, veç për talo se s'pë të pyti kur gjo. Argnesa, din që atojnë? Kush vjen rrall, han baklav, kush vjen shpesh, ha për shesh. Oh, e vërtet është kjo, e vërtet është. E gjithar po vjen rrall, po han baklav, po. Baklav e njësinit. Pajnë deri qëmë për këtë lidhje direkt të Agnesa. E vërtet, hej, falem deri qëmë, unë nuk po kam asë mërgjimtar me cilë mundëm me përmbyllë, që shë përmbyllë gjithmonë. Po, s'kam qa me bo, dur të nëzët ajta. Hajde, se të presim në studio. Kale një sova mirë, tonë. Falendet Argnesa dhe është e kuptushme, sepse tash është edhe koha me u këthy mërgjimtartë në vendet e tyre, ku jetojnë dhe punojnë. E me të përfunduar me Argnesën, unë kësha këndu prapë. Po thua? Këndojnë. E këshëm këndu kangën nga Aliza Ilazi, është kanga e fundit për natën e sotme. Aliza, qëfar do të këndojnë tash? Falendet Argnesa.